Ndërkohë që opozita pothuajse e tëra e bojkoton parlamentin e Maqedonisë dhe po kërkon zgjedhje të parakoshme, nga ana tjetër komuniteti ndërkombëtar shprehet i shqetësuar për zhvillimet e fundit në Maqedoni dhe rekomandon shtimin e dialogut për të shmangur krizën politike në vend. Lidhja Social-Demokrate, partia më e madhe opozitare maqedonase, megjithatë ngulkëmb që të pastrohen në radhë të parë listat e votuesve dhe të ulihet hapësirë mjeteve të informimit të informojnë lirshëm. Shkaku kryesor për largimin e kësaj partie nga punimet e parlamentit është pikrisht përpjekja e pushtetit për ta mbyllur televizionin A1, i cili është mjaft kritik ndaj politikave të qeverisë. Bashkimi Demokratik për Integrim, ndërkaqe edhe pse sipas të gjitha sondazheve del si partia shqiptare në Maqedoni me mbështetje më të madhe, ende nuk ka marrë një qëndrim të prerë për sa i përket zgjedhjeve të mundshme të parakoshme parlamentare. Nëse nisemi nga interesi partijak dhe interesi i ngushtë i Bashkimit Demokratik për Integrim, ne jemi për të pasur zgjedhjet parakoshme. Mirë po, ne themi edhe njëherë përsërisim qëndrimin që paraparkisht do duhet të zgjidhen çështjet dhe problemet madhore për Maqedoni, veçanërisht çështja e emrit. Kemi edhe procesin e regjistrimit i cili kërkon një konsenzus dhe një angazhim të gjitha subjekteve të përfundojnë dhe fillimet ose të përfundojnë realizimi i projekteve të mëdha kapitale, hidroenergjetike, koridoret 8-10, zonat e lira ekonomike, me qëllim që të varejet edhe një ngritje ekonomike dhe e mirëqenje sociale për qytetarët. Prandaj, në këtë moment jemi kundër zgjedhjeve të parakoshme. Nëse eventualisht shqirtohet dhe dorëzohet edhe njëherë nga opozita kërkesa për zgjedhjet parakoshme në parlament, sigurisht që vendimin e fundit përfundimtar ne do ta themi edhe në atë moment. Megjithatë, drejtuesit e BDI-s për javë të tëra kanë mbajtur takime me banorë të zonave të ndryshme duke përuruar objekte infrastrukturore që ngjan një fushatë parazgjedhore. Partia Demokratike Shqiptare dhe Demokracia e Re ndonë se sipas sondazheve kanë 2-3% përkrahje dhe rrjedhimisht mund të fitonin nga 2-3 deputet secila u janë bashkuar kërkesave për zgjedhje të parakoshme. Por gjithçka varet nga partia VMRO-DPMNE kryeministrit Nikola Gurevski. Kjo parti me partnerët e saj të vegjël ka 63 deputet nga 120 sa ka gjithsej parlamenti. Në rast të zgjedhjeve të parakoshme, VMRO-ja përsëri do të mund të fitonte numër më të madh të deputetëve, por sipas analistëve do ta kishte vështirë të krijonte qeveri të re. Ndonë se partitë e pushtetit përbëjnë 2/3 në parlament, kjo që pëndodhë aktualisht është emruar krizë parlamentare, e cila duket se nuk mund të zgjidhet vetëm nga faktorët politik të vendit. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.